Dhe tani për të folur më shumë lidhur me vendimet e ditës së sotme të Komitetit të Ekspertëve, do të jemi në lidhje të drejtë për drejtë me një nga anëtarët e tij, mjekën pediatre Gjorgjina Kula. Në Kula, përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne sonde. Përshëndetje. Atëre, faleminderit dhe juve për ftesën. Është kënaqësi. Përse këto masa, shtyrje vetëm me një orë e periudhës në cilën lejohet pra qarkullimi dhe klubet e natës apo diskot që vijojnë të mbeten të mbyllura? Duhet kemi parasysh që me të vërtet në javët e fundit kemi një ulje të dukshme të pozitivitetit të rasteve dhe të numrit të rasteve të reja ditore, por kjo nuk do të thotë që pandemia ka mbaruar. Duhet në bazë të rregullave epidemiologjike dhe protokolleve që na ka diktuar vetë ky lloj infeksioni, por dhe në përgjithësi ligjet e smundjeve infektive, mirë është që të marrim masa të ngadalshme, pra hapa të ngadalshme të hapjes, por të sigurta. Sepse nuk do të na vi mirë fare në qoftë se me një hapje të menjëhershme ne do të riskojmë në rritjen e numrit të rasteve pozitive dhe në rritjen e rasteve të hospitalizuara, gjë që pastaj do të jetë akoma më vështirë për të kthyer mbrapsht dhe të fillojnë edhe një herë kufizimet drastike drejt të cilave ne kemi kaluar. E qartë, për çfarë treguesish do duhet që të kishim në fakt, në mënyrë që të kishim një heqje totale të orës policore? Ka një incident, sepse bëhet një mesatare e vlerës kumulative si pas rrethëve, se me të vërtet që ne tani mund kemi një rënje, po ka rrethe që akoma kanë shifra pozitive të thoshe të larta, jo të larta në përgjithësi, po të larta me ato çka ato kanë pasur disa kohë më përpara, dhe kemi një vlerë katofi të përqindjes për 100.000 banor. Pra, respektohen disa rregulla, të cilat i ka caktuar në fakt edhe Europa. Për shembull, për të qarkulluar në Europë të lirshëm, që deri tani akoma disa vende kanë dhënë një okay dhe një dritë jeshile për turistët nga Shqipëria, por për disa vende akoma nuk është vendosur, duhet të ketë një mesatare të qëndrueshme të rasteve pozitive për 100.000 banor. Kështu që derisa të plotësohen këto vlera, është mirë që të jemi të kujdesshëm në mënyrë që të kufizojmë për hapjen. Duhet kemi parasysh që pavarësisht që ritmi i shtrimeve është ulur, pavarësisht që numri i rasteve është ulur, ende kemi raste të hospitalizuara, ende kemi edhe në pediatri, që gjithë një incidenca ka qenë me ullët, raste të shtruara me komplikacione, pra kjo të regon që virusi qarkullon. Këtu që duhet kemi të kujdeshëm dhe jo vetëm në drejtimin e hapjes graduale, por njëkohësisht edhe në rastin, mos neglizhohet asnjë rast që ka shenja temperature, që mund të ketë një nga shenjat e infeksionit që ne kemi përmendur për të lidhur me mjekun e familjes, për të komunikuar me 127-ën në mënyrë që këto raste jo vetëm të, domethënë, të identifikohen, por të kufizohen, sepse problemi i këtij infeksioni është përhapja e shpejtë. Pra, dhe në vetvete ky infeksion do të jetë në kontroll nëse mbahen të kufizuara dhe të izoluara rastet pozitive, pra të shmangin kontaktet me to. Prandaj edhe në vendet e grumbulluara, kjo është një nga arsyet që nuk është hapur gjerësisht diskoteka, klubet e natës. Sigurisht që është një pikë e mirë për turizmin, por nuk është një aktivitet i domosdoshëm mjetësor, dhe ne nuk mund të riskojmë që në këto grumbullime ku njerëzit qëndrojnë shumë afër, ku distancat nuk mund të zbatohen, ku grumbullimet mund të jenë të egzageruara, nuk mund të riskojmë që të përhapim valë të reja të infeksionit pa qënë të sigur që infekcioni është në kontrolin total. Do doja të pyesja në fakte, lidhur edhe me këtë çështje, megjithatë e zauruat ju si temë, pasi ja dhatë një përgjigje për ankesat e bizneseve, por në këtë moment që jemi duke patur parasysh që shënohet dita e dytë pa viktima nga COVID-19, a mund pretendojmë se Shqipëria ka arritur atë që konsiderohet si imuniteti tufës? Neve mund të presupozojmë, por nuk kemi asnjë
të dhënë të konfirmuar në baza shkencore për imunitetin e tufës. Në përgjithësi, për imunitetin e tufës të këtë lloj infeksioni ka pasur edhe nga shkencëtarët opinione të ndryshme. Në fillim u tha që dhe një mbulesë mbi 50% është e mirë dhe mjaftueshme për imunitetin, pastaj u pa që duke qenë që kjo sëmundje është shumë kontagjioze, imuniteti i tufës kërkon përqindje më të lartë, dha derisa edhe profesor Fauci para disa ditëve tha që imuniteti i tufës konsiderohet në ato raste kur kemi një mbulesë të mirë, pra një proteksion mbi 80% të popullatës. Dhe kjo bëhet fjalë jo për një zonë të caktuar, sepse mund të kemi zona të caktuara në vende të ndryshme të Shqipërisë që kanë pasur një përqindje më të madhe të rasteve të prekura dhe ndoshta kanë një përqindje më të madhe të njerëzve të cilët janë të mbrojtur. Kur themi imuniteti i tufës, ky duhet të jetë përqindjet e pranueshme, duhet të jenë mbi vlerat e kërkuara në të gjithë vendin në mënyrë që të realizojmë, më thënë, lehtësimin e plot të masave ndaj infeksionit. Çfarë mund parashikojmë për këtë verë? Do të kemi një sezon të qetë pushimesh? Sigurisht shumë më të mirë se sezoni i vjetshëm. Shumë më aktiv, mendoj me një pjesëmarrje më të madhe, me raste më të pakta, kështu dëshirojmë edhe mendojmë në bazë të tregusëve dhe indikatorëve që kemi pasur deri tani, por gjithnjë tërheqim vëmendjen dhe nuk duhet të ulim për asnjë moment vigjilencën sepse virusi ekziston. Dhe ne nuk e dim ende se çfarë të papriturash na ka rezervuar në thonjza ky lloj virusi, çfarë lloj mutacioni mund të kemi në të ardhmen nga vende të ndryshme, se duke qenë dhe turizmi i hapur, mundësia e qarkullimit të virusit të shumë e madhe, por sigurisht që në, do të them, në bashkëpunim, mjekësia, gjithë organet vendimtarse dhe populli që na ka ndjekur me, do të thosha, me shumë bindje dhe besim, ndoshta është edhe kjo fjalë e duhur. Besim dhe dakordsi në lidhje me masat që janë marrë, sidomos pas rasteve të para, mendoj që tani të gjithë janë të ndërgjegjësuar dhe e kanë kuptuar që ky është një infeksion i prekshëm, që nuk është më një, fillimisht mendoj edhe pretendoj që ishte një, do më thënë, një gjë e egzageruar, sepse të gjithë neve, duke filluar që nga mjekët, apo personeli mjekësor, edhe populata e qetë, nuk ka rast që nuk ka pasur një të infektuar në familje, për mos thonë për evente më të trishta që nuk do të dëshironim t'i përmendim sot, aq më tepër që është dita e dytë pa raste të fatalitetit nga infeksion. Zonja Kule, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për këtë bisedë. Ju falenderoj dhe unë për mundësitë që më dhatë.